Në bazë të parashikimit për situatën hidrometeorologjike të përkeqësuar për gjatë bregdetit shqiptar gjatë datave 25 dhe 26 shkurt 2023, duke filluar nga ora 22 të datës 24 shkurt 2023, mësohet se do të kemi përkeqësim të motit ku era do të jetë në drejtimin jug-juglindje me forcën deri në 7.8 ball. Me qëllim parandalimin e çdo situate të papritur, për shkak të kushteve atmosferike, kërkojnë bashkëpunimin e të gjitha subjekteve që ushtrojnë veprimtarinë në fushën e detarisë, për të marrë të gjitha masat e nevojshme për sigurimin e mjeteve në port dhe rritjen e gatishmërisë për ekipazhin e mjeteve ludruese. Përmirësimi i situatës hidrometeorologjik të përkeqësuar do të jetë pas datës 27 shkurt ora 6, bën me dije drejtoria e përgjithshme portuale.